Pasi humbën atë shpresën dhe pasi panë një dritë në fund tunelit dhe sot më thonë kryetar si ka mundësi se ne këto taksa kishim pse s'u bashkën të punë ti s'rrite taksë thjesht menaxhove taksë. E po si ka mundësi, po ka mundësi po. Kur voton njeriun e duhur, ka mundësi, patjetër ka mundësi. Uh, të falenderoj Rakip, ishte një bisedë e thjeshtë, por uh, ty të njofin në Kamëz, uh, të njofin të gjithë, sepse ju rri pranë, sepse ke bërë punë kudo, por nuk të njofin shumë jashtë Kamzës, edhe unë desha që ta shfrytëzoja këtë hapësirë që t'i prezantoja atyre që na ndjekin një nga shembujt më të shkëlqyer të punës, të përkushtimit, të ambicies dhe të kokëfortësisë se ke kokën na. Po pa kokën ashtu nuk bëhet, jo Kamza, po s'bëhet asgjë.